Isha aq rëndë sa nuk e doja jetën. Këngëtari flet për infektimin me Covid-19. Bujar Qemili ka treguar në një intervistë në Shkodër se ai ka qenë infektuar me Covid-19 dhe në gjendje shumë të vështirë shëndetësore. Këngëtari shprehur se ka qenë aq shumë rënd sa dëshironte të mos ishte më në jetë. Ishte infektuar me Covid, kam kaluar situatën më të vështirë të jetës time. Ishte një traumë për të cilën thosha me vete, më mirë të mos jem aq rënd ishte. Tani jam më mirë, jam rikuperuar. Kam një thirrje të fortë për të gjithë që të mbajnë maska dhe të mbajnë distancimin social, pasi vetëm kush e ka kaluar e di se çfarë po flas, ka thënë Qemili në një lidhje live nga Italia.